Kemi disa ide për sa i përket qytetit, duhet me ndërmarrë një iniciativë që me e, ofru shërbimin e menaxhimit ndërtesave, me ashensor, me fasadim të jashtëm eficient, me mirëmbajtje të vazhdueshme, sepse po dojmë që Qabratit me ashtu edhe shërbimin publik. E pas shëndetin e çdo të mirë, kënaqësi. Mirë pashit. Ta shtigjet e trotinetave, ca sa është e mundshme, të bicikletave. Është lexoj edhe. Vëni, kthy edhe jep komente. E thuam Nëse plotësisht. ndjekim na traditën, Qa? e hekim të kojtën, na Qa? rrinë gjitha. Po kaloni? Inshallah, Po kaloni? suksese. Faleminderit shumë, suksese Unë me pasim shpirt gjithë. jam me juve. Oh, faleminderit shumë. Jo, ma pa korruptueshëm e Po kon korruptueshëm i kishim punë më mirë. Du më përgëzu për programin që hape. Faleminderit Kështu shumë. dalbi. Jam i fascinun une me krejt ata që e kena ngu. Faleminderit. Inshallah njerëz kanë mend, kanë vesh edhe kanë zemër me një atë punë. Si jeni? A jeni mirë? Apo lodhi? Si po kaloni? Qysh jeni? A jeni mirë? Po po të patën qef një përshëndet. Shumë goja, inshallah. Po, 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 po. Kështu që Hajde shëndet e çdo të mirë.